dje rreth orës 12:26 veçari nga Baballoçi Goçanit ishte duke qëndruar tur që të priste të ndezej e gjelbërta për të vazhduar në destinacionin e ti. Mirë po, si pas burimeve që ka siguruar gazeta Demos, shoferja me automjetin e saj Polo ishte duke u kthyer në gjysëm herë dhe në pak kujdesi të shenjave të komunikacionit ajo godet semaforin, ku semafori më pas e godet qytetarin në kokë dhe nga dëmtimet që kishte thuar, ai nuk arriti të mbijetoj dhe ndroj jetë këtu. Rreth kësaj ngjarje tragjike, policia ka shkruar në raportin e saj. Rreth orës 12:40 kemi pranuar informatën se në rrugën Agim Ramadani në Prishtinë ka ndodhur një aksident trafiku me pasoja fatale. Në këtë aksident kanë qenë të përfshirë një këmësor dhe një automjet. Si pasoja aksidentit, lëndime të rënda trupore ka pësuar këmësori, i cili nuk ka arritur të përballoj plagët dhe i njëti ka ndëruar jetë. Vdekjen e tij ka konstatuar ekipi mjekësor në vend ngjarje. Aktualisht, policia ka nisë një hetim për zbardhjen e rrethanave që kanë quar deri te ky aksident trafiku, ndërkohë që ngasësja e automjetit është shoqëruar në stacion policor. E më pas, policia e Kosovës ka dalur me një apel për gjithë ngasësit e automjeteve. Gjatë ditës së sotme në Prishtinë, një person ka humbur jetën si pasojë e aksidentit. Andaj, apelojmë tek të gjithë shoferët, por edhe pjesëmarrësit e tjerë në trafik, që të jenë të kujdesshëm dhe gjatë pjesëmarrjes në rrugë të respektojnë dispozitat ligjore që burojnë nga ligji mbi trafikun rrugor, në mënyrë që secili të kontribuoj në zvoglimin e statistikave të aksidenteve rrugore, e në veçanti parandalimin e aksidenteve të tilla me pasoja fatale. Si që ka apeluar policia e Kosovës dje, edhe unë kam një mesazh apelues. Kujdesuni gjatë vizitjes, respektoni rregullat e komunikacionit dhe kujdesuni që mos shkaktoni aksident. Përveç asaj thënies se dikush ju pret, unë personalisht e kam përjetuar dhe e kam jetuar një pjesë të jetës si jetim për shkak që prindim në vitet e larta ka ndruar jetë si pasojë e aksidentit në komunikacion.